Gjatë ndrimit moteve, qytetarët e komunës e Prizrenit dhe komunat e tjera të rajonit treguan qytetari dhe maturit e lartë. Ky vit ishte ndër më të qetët, ku nuk është regjistruar asnjë incident, tha kështu zëdhënësi policisë Shaban Osmanolli. Qytetarët dhe përfaqësuesit komunal të Prizrenit e Suarekës këtë vit e konsiderojnë vit të shpresës. Qytetarët e komunës së Prizrenit thonë se e kaluan edhe një vit të vështirë në shumicën e sektorëve jetësorë. Çfarë pret në vitin 2022? Pedagog, pandemia, dhe të jetësin normal. Viti 2021 ka qenë viti sfidave, sa i përket edhe biznesa dhe zhvillimit ekonomik, naturisht që pandemia e ka bot vetën. Viti 2021 për ne ka qenë pak e vështirë, për gjithë popullin, edhe për biznise një ashtu kjo pandemia pak. Një vit më të mbarë dhe më të shëndetshëm dëshirojnë qytetarët për vitin e ri që sa po hym. Për rini me punësu, standardin me rrit edhe penziat me në rrit. 22-ta ishala për të gjithë popullin bëhet ma mirë. Mos me pas Covid ishala na kalon 2022-ta. Kryetari komunës së Prizrenit shpreson se së bashku në këtë vit të ri do të ngrisin standardin e jetesës në këtë komunë. Uroj që të gjithë së bashku të kemi energji pozitive, të kemi qasje aktive, dhe në këtë mënyrë të ndërtojmë një kualitet të ri të jetës për qytetin e Prizrenit dhe shumë besoj që bashkë do të mundemi të ndërtojmë këtë. Edhe komuna e Suarekës e mbyll vitin 2021 me shumë suksese. Sfid pati pandemin, por ja dolëm bashkë me opozitën, thot Bali Muaremaj. Me opozitën shpej rasin falendruar, për arsye se gjitha vendimet gjatë 4 vite kemi marrë bashkë, besoj që edhe në të ardhmen, për 4 vite tashmë do të punojmë kuptohet në interes të qytetarëve të komunës Suarekës. Gjatë natës së ndrimit të moteve nuk është shënuar asnjë incident dhe mund të themi se është një ndër vitet më të qeta deri më tani, tha zëdhënësi policisë rajonale Shaban Osmanolli.